Një mjeke e maternitetit të pogradecit është proceduar penalisht nga policia e qytetit pas denoncimit të bërë nga familjarët e një pacienti e. Mjeke agenta Shyta, 51 vjeqe, akuzohet për neglijens të kujdesit mjekësor pas lindjes të një foshnje. Në 24 korik, shtetësja me inicialet D.Y., e cila ishte në muajnë e 6 të shtazanis, ka bërë një lindje të parakoshme. Fëmija 24 javëshe, pas lindjes nuk ka qarë dhe stafi bluzave të bardha e ka vendosu në një kuti duke e konsideruar si të pajet, dërsa në kartelë mjekësore e kanë cilësuar si një abort. Por tre orë pas lindjes, familjarët pretendojnë se e kanë dëgjuar foshnjën të qaj në dhomën kumbahej, me njëherë e kanë isur në Tiran, por foshnja pas të ditësh në 31 korik kanë dëruar jetë. Babaj i foshnjes ka deklaruar në polici të gjithë në gjarjen duke pranuar se fëmija u gjithë në një kuti, dërsa nuk pranojnë të flasin publikisht duke u shpreur jashtë kamerave se ndodhe në një gjëndje të rënduar psikologike pas dhimbje së shkaktuar nga humbja e foshnjës të tyre. Policia po gradecit ka sekwestruar kartelën mjekësore, dërsa mjekja Greta Shyta ka deklaruar para uniformave blu se ka që një abort e më pas ka ndodhur një mrekuli, dërkoj që ditën e sotme është dërguar dosja në Prokurorinë e Pogradecit për veprime të mëtejshme hetimore.